lidhje të drejtë për drejtë ndërruar shikues, tek Pallati i Kongreseve zhvillohet konferenca e përbashkët ndërmjet përfaqësuesve të policisë së shtetit të Shqipërisë dhe policisë së shtetit italiane për përfundimin e procesit të monitorimit ajror të territorit të vendit me qëllim parandalimin dhe goditjen e kultivimit të bimëve narkotike. Në datë 18 shkur 2021, midis drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit shqiptar dhe departamentit të sigurisë publike të Ministrisë së Brendshme në Itali. Për herë të parë, Guarda Di Finanza është shtuar me një muaj periudha kohore aktivitetit monitorimit ajror, duke vendosur në dispozicion dhe një helikopter. Ndaj këtu gjej rastin të ndalem dhe të falenderoj qeverinë italiane, Ministrinë e Brendshme dhe taksapaguesit italian që dhanë kontributin dhe ndihmën e tyre për popullin shqiptar dhe policinë e shtetit gjatë gjithë këtyre viteve. Gjithashtu falenderoj Departamentin e Sigurisë Publike, Misionin Interforce, Guarda Di Finanza dhe të gjithë kolegët italian të angazhuar në këtë luftë të përbashkët. Në maj 2021, Guarda Di Finanza filloi fluturimet ajrore të monitorimit. Janë kryer 70 misione ajrore dhe 182 orë fluturimi. Në total për vitin 2021, nga monitorimi ajror janë identifikuar dhe zgjisur 92.428 bimë narkotike, krahasuar me 58.423 bimë narkotike kanabis sativa të identifikuara dhe zgjesuara gjatë vitit 2020. Kemi bërë punë të pandërprerë për goditjen e këtij aktiviteti kriminal nëpërmjet zhvillimit të operacioneve për zgjesimin e bimëve narkotike dhe kryes veprime procedurale për vënien para përgjegjësisë ligjore të autorëve. Treguesit e punës kanë ardhur në rritje krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, më konkretisht gjatë këtij viti. Kemi evidentuar 848 vepra penale për kultivimin e bimëve narkotike, nga të cilat 736 janë raste kultivimi dhe 112 procedime proaktive. Janë implikuar në këtë veprimtari kriminale 668 shtetas, nga të cilët 400 janë ndaluar apo arrestuar në flagrancë. Janë identifikuar dhe zgjesuar 164.775 bimë narkotike, nga të cilat 20.997 janë kubik. Në të njëjtën periudhë të vitit 2020, u evidentuan 577 vepra penale, nga të cilat 505 ishin raste të kultivimit dhe 109 procedime proaktive. U implikuan 468 shtetas në veprimtari kriminale, nga të cilët u arrestuan apo u ndaluan 284. U identifikuan dhe zgjisuan 137.216 bimë narkotike, nga të cilat 18.828 në kubik. Gjithsesi, puna e policisë shtetit kundër kultivimit të bimëve narkotike do të konsiderohej pjesërisht e kryer, nëse nuk do t'i kushtojë vëmendje goditjes së trafikimit të saj, si dhe identifikimit e sekuestrimit të pasurive që rrjedhin nga ky aktivitet kriminal. Gjatë periudhës referuese, bazuar në statistikat e kolegëve italian, kemi një rënje të trafikimit drejtyre me 100%, nga 911 kg në të njëjtën periudhë të vitit kaluar në zero gjatë këtij viti. Të nderuar pjesëmarrës, shembulli vendosmërisë së punës tonë për përmbushjen e detyrimeve të planit veprimit në luftë kundër kultivimit të bimëve narkotike është procedimi penal i 165 zyrtarëve vendorë, administratorëve të njësive administrative, kryetarëve të fshatrave dhe inspektorëve të shërbimit pyjor e tjerë për veprat penale, shpërdorim detyre dhe moskallëzim krimi. Serioziteti i analizës dhe vlerësimit të situatës, gjetja e mënyrave efikase të bashkëpunimit me të gjithë faktorët dhe aktorët, bashkëpunimi i ngushtë me partnerët ndërkombëtar dhe veçanërisht me ata italian, kanë kontribuar në rritjen e treguesve të punës policisë dhe arritjen e rezultateve të qëndrueshme në luftën kundër kultivimit të trafikimit të bimës narkotike kanabis sativa. Aktualisht kemi përqendruar punën tonë kryesisht në luftën kundër kultivimit të bimëve narkotike në ambientet e mbyllura, si dhe trafikimit të këtyre bimëve. Për vitin 2021, puna e policisë shtetit ka filluar që sot dhe do të përqendrohet në grumbullimin e informacioneve për individ ose grupe kriminale që importojnë fara të bimës narkotike kanabis sativa, me qëllim fillimin e hetimeve proaktive dhe goditjen e këtij aktiviteti kriminal që në fazën fillestare. Mbi bazën e hartës digjitale dhe analizën e riskut,
do të ushtrohen kontrole periodike si në ambjente të hapura edhe në ato të mbyllura, me qëllim goditjen e këtij aktiviteti kriminal. Forcimin e mëtejshëm të bashkëpunimit ndërinstitucional dhe ndërkombëtar. Nisur nga shtimi i rasteve të konstatuara të kultivimit në ambjente të mbyllura, do t'i kushtohet rëndësi e veçantë marrjes, verifikimit dhe ndjekjes së informacioneve policore për individ apo grupe kriminale të përfshira në këtë aktivitet kriminal. Me masat që kemi marrë dhe po zbatojmë, si dhe duke vlerësuar treguesit e arritur, shprehim bindjen e organizatës që drejtoj se në vijim do të konsolidojmë dhe thellojmë rezultatet kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit. Dua të garantoj gjithë qytetarët dhe partnerët e huaj se policia e shtetit në bashkëpunim me agjencitë ligjzbatuese është e motivuar dhe angazhuar maksimalisht për të shuar përpara këtë luftë me energji të reja. Betejë bëhet edhe më e fortë sepse synon grupet kriminale të implikuara në kultivimin dhe apo trafikimin e kanabisit, si dhe drogës tërësi, por ne jemi më të motivuar për të luftuar atë. Ju faleminderit. Ju faleminderit, zot drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Ftojmë drejtorin e shërbimit për bashkëpunimin ndërkombëtar të policisë në policinë e shtetit të Italisë, general brigade Fabio Cairo, për të mbajtur fjalën e rastit. Buongiorno, eccellenza, autorità, colleghi, vorrei innanzitutto ringraziare le autorità albanesi, in primo luogo il direttore generale della Polizia di Stato, Gledis Nano, che con i suoi più stretti collaboratori ha fortemente voluto che i risultati ottenuti nel 2021 con la compagna Sorvoli fossero illustrati oggi, in maniera congiunta, in segno di evidente apprezzamento del supporto e dell'assistenza forniti dall'Italia alle forze di polizia albanesi nella lotta alla coltivazione illegale di marijuana. Desidero inoltre ringraziare la Polizia di Stato albanese per la costante e preziosa collaborazione assicurata alle forze di polizia italiane, alle attività di cooperazione in generale e in particolare alla complessa attività dei sorvoli. I risultati conseguiti sono sicuramente il frutto di una strategia sinergjike dhe angazhime të bërë nga Italia dhe Shqipëria dhe u arritën kryesisht falpunës në terren të kryer nga femrat dhe meshkujt e policisë së shtetit shqiptar. Siç dihet, shërbimi mbikëqyrës ajrore zhvillohet në bazë të një protokolli specifik të nënshkruar mes dy vendeve në vitin 2012 dhe të përditësuar në shkurt të vitit 2021 për të forcuar bashkëpunimin në luftë kundër krimit të organizuar dhe në veçanti trafiku ndërkombëtar të drogës. Aktiviteti monitorues kryhet me avion me krah fiks të Guarda Di Finanzës gjatë periudhës së maturimit të uzinës me qëllim lokalizimin e plantacioneve të kanabisit në territorin shqiptar dhe t'u lejojë autoriteteve vendore zhduken e mëvonshme. Protokolli operativ u përditësua, u përsos dhe u nënshkrua nga shefat e policisë në Rom më datën 16 shkurt 2021. Që nga ky vit, mjeti bashkëpunimit parashikon përdorimin e avionëve me krah rrotullues, helikopter dhe të pilotuar nga distancë dron. Dëshiroj të theksoj më një herë se pavarësisht kufizimeve të vendosura nga urgjenca shëndetësore e shkaktuar nga përhapja e infektimit të pandemisë COVID-19, Departamenti i Sigurisë Publike ka siguruar dhe për këtë vit mbështetjen e nevojshme për policinë e shtetit shqiptar si një shenjë e prekshme e vazhdimësisë në zbatimin e veprimeve të zbatimit të ligjit zakonshëm që synojnë dekurajimin e sjelljes kriminale në sektorin specifik. Edicioni vitit 2021, i cili filloi me 1 maj dhe përfundoi më 31 tetor, bëri të mundur që të mbulojë jo vetëm periudha që përfshin të gjitha fazat fenomenologjike të kultivimit, që është rritja, lulëzimi dhe korrja, por edhe për të planifikuar misione fluturimi në zonat tashmë të monitoruara dhe të prekura nga aktivitetet e zhdukjes nga policia e shtetit shqiptar, për shkak të fenomenit të hasur në njerë të rimbjelljes. Nga pikpamja shkencore dhe teknike, do duhet të veçojë kontributin e dhënë nga konsorciumi Benecon, i cili vuri në dispozicion teknologjinë dhe njohuritë e përdorura për të identifikuar kulturat. Gjithashtu duhet të shpreh falënderimet e mia të përzemërta për Guardia e Financën, pilotët e saj, teknikët e saj
dhe në ufrimin e Durrësit, jo vetëm për aktivitetin intensiv të aeronavigacionit, por edhe për kontributin e specializuar që ka dhënë në mënyrë vendimtare për suksesin e kësaj nisme. Në fund duhet të falenderoj shkëlqesin e ti ambasadorin Buçi, i cili me pjesëmarrjen e ti sot synoi të vulloste përpjekjen e forcave të policisë italiane në Shqipëri dhe të dëshmonte vullnetin për të vazhduar mbështetjen tonë. Historia bashkëpunimit italo-shqiptar për çështjen e sigurisë ka origjinë të largët dhe karakterizohet nga marrëveshje e suksesit të shumta operacionale, duke filluar me marrëveshjen e parë të bashkëpunimit në vitin 1991 për trafikun e palishëm të drogës, krimin e organizuar dhe terrorizmin. Me kalimin e viteve, janë 20 instrumente dypalëshe që kanë shenjtëruar një marrëdhënie bashkëpunimi e cilësuar e shkëlqyer dhe falpranisë në zyrën ndërlidhëse Interforce që vepron në Shqipëri që nga vitin 1997 e quajtur aktualisht zyra ekspertëve të sigurisë, e drejtuar nga një zëvendës komisioneri policisë shtetit që mund të mbështetet në profesionalizmin e dy elementëve mbështetës që përkasin karabinierisë dhe Guarda Di Finanzës. Ky fundit luan dhe roli e personit kontaktues pranë qendrës operacione detare brenda agjencisë të Durrësit nga data 6 korrik 2016. Për sa i përket reciprocitetit, vendi ynë mund të shfrytëzojë praninë e dy oficerëve ndërlidhës shqiptar në Itali, përkatësisht në ambasadën shqiptare në Romë dhe në konsullatën e përgjithshme në Bari. Nuk ka dyshim se puna e çmuar koordinuese që ofrojnë këta profesionistë paraqet një vlerë të shtuar dhe në këtë kuptim duhet theksuar se zyra ekspertëve të sigurisë në Tiranë është pjesë e rrjetit të gjerë të ekspertëve të Departamentit të Sigurisë Publike, të vendosur në më shumë se 50 vende në mbar botën, të prekura së fundi nga një reformë që ka theksuar natyrën multidisiplinore të veprimit, menaxhimit të cilit i është besuar shërbimit ndërkombëtar të bashkëpunimit policor, të cilin kam nderin ta drejtoj që nga korriku i vitit 2021. Zyra ekspertëve edhe për edicionin 2021 të fushatës mbi fluturim siguroi lidhjen e nevojshme të informacionit me autoritetet kompetente shqiptare, seksionet e Guarda di Finanzës të përfshira në operacione, drejtorinë qendrore të shërbimeve kundër drogës dhe policinë italiane. Faleminderit shkëlqesi drejtori përgjithshëm. Përfitoj nga rasti që shpreh falënderimet e mia që jam i pranishëm në këtë aktivitet për të prezantuar bashkërisht rezultatet të arritur gjatë fushatës. Do të theksoj se kjo veprimtari e mbikëqyrjes ka filluar që në vitin 2012. Megjithatë, ne kemi nënshkruar me Shqipërinë që në vitin 1997 një marrëveshje dypalëshe pikërisht për t'i ofruar mbështetje dhe bashkëpunim miqve shqiptar, miqve dhe kolegëve shqiptar. Dhe vitin e ardhshëm ne do të përurojmë pikërisht 25 vjetorin e kësaj marrëdhënie dhe bashkëpunimi, për të festuar së bashku edhe këtë marrëdhënie bashkëpunimi të gjatë. Marrëveshja u përditësua dhe u nënshkrua në Romë në 16 shkurt të vitit 2021, një marrëveshje e cila parashikon jo vetëm angazhimin e mjeteve ajrore, por edhe të një helikopteri. Kjo në mënyrë që të mund të hyjmë edhe në ato zona që janë më të vështira për të arritur në territorin shqiptar. Këtu kemi edhe një piaxhë për... Lufta ndaj kanabisit është teme diskutimit, ju ndoqët drejtorin e përgjithshëm të policisë shtetit pak më parë. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare tani dhe kthehemi më pas me njëherë drejt për drejtë.